Kështu sikur po merr ajrin. Më shtyve më kur thu shty, unë s'shtyhem. Po i thash të lutem, shty pak më. Ja, as lutem the, as gjë. Më së më thëmë kështu se çova dhe. Ku do më çesh? Ku do shti? Se më marrë vesh i zarin. Sarat. Në qoftë se... Nesë, se themi dot. Ja. Në qoftë se Mateo është në autobus, ajo është rahat. Ku vajti? Ku vajti? Mateo, autobusi. Të dhoma autobusit, thash, të dhoma dëshira. Kush ka ndjenja për ty, më, më, më. Ti. Jo po ti. Ti. As ti. Faleminderit. Se ka ditur për video. Se ka ditur për video Nina. Nina ku ka hyrë, Nina e ka çfarë ke parë. Avokat e po. I ka fut, i shikoj tash. Njeriu më xheloz. Gjithë situatat deri mbrëm është fist. Mua pse më akuzove? Ku është? S'është. Më tha mua, se më tha mbrëm. Ti e ke fajin, më tha mua, se ti prandaj e do case. Se e ke oponent. Pa e mend çfarë do të bëjmë. Më tha që ke heq mu, ke vonë case. Kupton? Çka ke treguar ti duke nirë me case? Tani çfarë boni? I ndodhi atje. Cep. Tu jam unë, tu jam unë. Po çfarë lidhje kam? Hajde ulu, hajde ulu në tavolinë. Qa ka kjo Ina? O Ina, po qa kemi Ina? Qa ke? Pse të kërcet kështu? Pa, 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 pa. Me qetësi, më. Ulur isha unë. Me qetësi. Dëgjoje pak se di. A du lutem, do vetëm atë. Jo, le ta kem përballë, le ta kem përballë. E di që po të shpirti, po qa di bëjmë? Hajde, o yll, o bobe. O bobe. Hajde shpirti vllajt. Se kështu do të them tash, hajde shpirti vllajt. E shpirti motrës. e. Ah. Ti s'pi cigare, Alex, ja? Po ti më shumë. Ti, ja, mi hapi kështu, pse hapësh ti? Se ka këtu jepë. E, më ka bo nona me i vlla, po motra pas kam pas më shumë. Ka lezet. Ku ka se motra? Ku ka ta ma more nga goja, dërrosh më shumë. Po, unë pa, ndaj rri me gocat, se s'ka motra. Ka lezet. Se s'ri me çunat, se e kam i vlla të shi, çfarë të bëj? Sa dhe se të bëj? Se e keqja ime është unë jam rritur me vlezër. Ze be më, ja lash atit, Unë s'kam motër. Riku. Po, Nga zoti gocën. Po. Qoshën. Qoshën tate. Greta me kë është tash në këtë debat? Po, di, s'po i ndjek, o mirë. Ha? Nuk po i ndjek, mirë. Po mirë pyeti ishte. Dëgjova që po të përmendin emrin tim ja 7 herë, po s'ishte... Jo, po flisim për atë muhabetin e fshatit. Po pra, po, e mora vesh. Se shqyr, dëgjoj Po shumë. që tha Lorna, fshati digjet, Buka piqet. Buka piqe.